Këngëtarja e njohur dhe shumë e diskutuar kohëve të fundit nëpër media, Britney Spears ka shprehur se nuk do të performojë më live pasi pretendon se është e traumatizuar. Në një postim që është e fshirë, 42-vjeçarja u ankua për provojet e saj të mëparshme si një artiste turneo, si dhe për përgatitjen e nevojshme për çdo shfaqje. Artistja e cila ka patur gjithsej 10 turne gjatë 23 viteve të fundit, pranoi se pasiguria e saj u shkaktua nga kërcimtarët femra të punësuara për të ambështetur në skenë. Fotografitë më fyese të ashtu quajtur profesionale në çdo turne. Unë jam jashtëzakonisht e shkurtër, por sigurisht që ekipi im gjithmonë punsonte vajzat më të shkurtra që të ishte në skenë me mua. Jam e traumatizuar gjatë gjithë jetës time dhe po jam e inatosur dhe jo. Ndoshta nuk do të performoj më vetëm sepse jam kokfort dhe do ta them mendimin tim. Rikujtojmë se së fundmi ylli popit ka bërë një rrëfim në lidhje me babain e saj, Jamie Spears dhe të ëmën Lynne Spears. Britney tha se vendosi të ndajë diçka që nuk ishte e zbuluar më parë. Se duhet të kalonte 3 rezonanca përpara se të dërgohej në atë vend. Ajo theksoi se kishte një kist kur ishte më e re, rreth 8 vjeç dhe se ishte e shqetësuar se mund të kishte kancerogjene, por mjekët e siguruan se ajo ishte mirë pas një rezonance. Ajo tha se ishte e utuar dhe donte ta besonte këtë sepse kishte më shumë kuptim. Por shtoi se asgjë nga këto nuk ishte e vërtetë dhe se duhet të konkludoj se familja e saj ishte thjesht e keqe.